Për të bërë një kafshatë më shumë, që kur iku Egli, unë nuk e cënova fare, i kam bo vetëm një pyetje, i kam thënë, a të vjen keq për rastet, s'ka gjë, duhet t'i heq. A të vjen keq, i kam thënë, mos shif. Për rastet i kam thënë që mendon që ke gabuar, po më ka thënë, kaq. Nuk e ngrau një kafshatë më shumë nga ai, që u turën gjithë. Po ai ka shpirt, që thot ai, ai Që u turën. Unë ata ishe në vend me Biserlën, zemra, asgjë më shumë. Ë? Atë Po, të vazhdoj të bëj një sherr me Biserlën. Atë ishe në nivel me Biserlën, asgjë më shumë. Se kam mendu kështu kur ke ardhur. Hm? Se kam mendu kështu kur ke ardhur. Sht, se është lesh i zi andi. Lesh i zi po na përgjon. O, lesh i zi! Iki mos ma thrit këtu aman. Nuk e dua. Shkoj qofi punë të veta, jo të mijat. Hajde, hajde, më për ta marrim për vesh. Ë? I vetmi shko për shkym duket, ja se e Këto janë të grimi, të grimi. Ë? Po, ja, prit se e mbarova. Po. E mbarova. Hajde, merre pastaj. E tigre. Tigër, e? Ky është gomar me qa tigër. Ky është kokra magjarit. Ku ti thu gomar më dhe një? Gomari, gomari. Unë gomar. Ti thu gomar ti. Gomari, e. Gomari që të kam besu ti, po? Je gomari i madh. Gomar që të kam besu ti, po? Po, unë të kam përdor ty. Pikërisht, po? Pse si del për zot vetes pakën, kur të thonë që Pas ke net me i gomar gjithë ka përdor Danja. Se pas kam ditë. Pas ke net me i gomar gjithë kohës, Pas Danja. kam ditë. Por koha për këtë punë është për treguar. Koha? Koha tregon. Për treguar ty apo mo? Tregon Po ti s'do thush ty se me qa shof unë, s'të konvenjon. me qa shof unë, po më tregon mua, jo ty. Tregon mua se çfarë gomari ishe ti. Që të besova. O lesh i zi. Që të besova. Po, Danja, që të pse ja besova. thu?